viti i dytë i pandemisë e gjon qytetin e Durrësit ndryshe nga viti i kaluar. Edhe pse kanë kaluar midis vështërsive të tërmetit dhe COVID-19 si mbarbota, qytetarët dursak kanë mundur që këtë vit të shijojnë nga afër spektaklin e fishekzjarreve në zonën e Volgës. Ky spektakël fishekzjarresh vjen si një simbol i fund vitit që i bëhet marinës së qytetit bregdetar nga Marina e Dubajt. Me qindra qytetarë ndoqën hedhjen e fishekzjarreve shumë gjyrësh dhe më pas dëgjuan tingujt muzikor nga koncerti që u mbajt me të ftuar special. Qytetarët për disa orë ju guzuan ardhjes së vitit të ri dhe heqjes së orës policore. Qeli i Durrësit është mbuluar nga drita e fishekzjarreve, sapo akrepat kanë shënuar ndërimin e viteve. Në ekranin e madh të vendosur në qytetore, nisi numërimi mbrapsht, që kulmoi me ngjyrosjen kuqezisë të godinës shumë kaçe të Dubajit. Ndërimi i viteve në qytetin e Durrësit solli atmosferën e munguar festive, duke zgjuar kështu edhe shpresën për një vit larg pandemisë dhe më të mbarë.